A do e falje tradhtin, Armina Mevlani e thot hapur se si do të vepronte me Shkëlzenin. Blogeria e njohur Armina Mevlani ka dedikuar pak kohë ndjekësve të saj, duke i kërkuar që t'i bëjnë disa pyetje të cilave u është përgjigjur. Një prej ndjekësve ka pyetur nëse do ta falte tradhtin, ndërsa Armina i ka dhënë përgjigjen e saj. Krahas pyetjes, ajo shkruan se do të zgjidhte të ulej dhe të fliste me partnerin e saj për të kuptuar arsyen e tradhtisë. Postimi Armina Mevlanit. Pyetja: a do e falje tradhtin dhe a mendon se ka dashuri pas tradhtisë? Armina i përgjigjet: mendoj, jeta dhe njeriu është shumë kompleks. Tradhtia jo gjithmonë është mungesë dashurie dhe vjen për shumë arsye. Varet nga rrethana. Do të ulesha dhe do të flisja me partnerin për të kuptuar pse-n. Edhe nëse nuk më bind, nuk do e falja. Ka edhe raste që mendoj që duhet falur. Ka thënë ajo.